Kandidati për kryetar komune nga nisma qytetare për Feri Zain Bashkim Fazliu në një konferencë me gazetar ka shpalosur programin qeverisës të në QF-s me tekst të veçantë krijimin e vendeve të punës. Unë besoj që qysh në vitin e por, ne do të arrim dikon një fond prej 10 milion euro vetëm për vendet të punës. Dhe brenda 4 viteve, unë kam premtu, kam thonë që 10.000 vendet të punës janë të garantuara. Po me siguri ne do të bëjmë më tepër, po për 10.000 vendet të punës janë të garantuara me mentalitetin e inovacionit. I mbetet qytetarëve, me 22 qytetarë, a dojnë me i posto vende, apo dojnë me i hungë të vende. Është çështje e qytetarëve. Dua ta përsëris, nga asnjë pozicion tjetër, këto premtimi nuk mund të realizohen. As me koalicion, as me asgjë tjetër, për shkak kompetencave të jashtëzakonshme që i ka kryetari i komunës, këto mund të realizoj vetëm si kryetar i komunës. Asnjë kandidat në Kosovë nuk është me backgroundin e inovatorit. Për atë ne, edhe si nisë qytetarëve, edhe si kandidat për kryetar, në themel e kemi inovacione. Nuk është rastësisht motoja jonë e kësoj fushatës, slogani ynë, inovacioni apo kanalizimi. Ne presim që me 22 qytetarë të fitoj mentaliteti i inovacionit. Fazliu tha se nëse nuk zgjedhet kryetari komunës, më së shumti do të humbasin qytetarët. Nuk është se pa tjetër mi gjeni do më bo kryetar komunës, se nuk është kurfar arritje e përsëres. Kurfar arritje nuk është për mu, personalisht për më bo kryetar komunës. Se keni po kryetar bot kushda. Pe ora, pe laj laj një nivel. Që keni po në Kosovë, mos t'hi me emna ta shi njërë një gjithë, edhe në Feriza. Po arsyja pse me ngullë kemi insistu duke prezentu programin tërë, është për shkak absolutisht hatëri i të rive tonë. Të rritë tonë e kanë mundësi që gjitha të kapacitetit e tyre të i shfrytëzojnë këtu, në Kosovë, se vetëm këtu vlenë. Dhe me neve mund të bëjnë atë. Me konceptin e inovacionit të rritë tonë mund të prosperojnë. Pasi kemi projekt konkret dhe ne do t'i përkrojmë absolutisht çdo projekt të tyre, do t'i stimulojmë. Sinqerisht, nuk do të ishte mirë, se të ke fundit nuk bëhet nomi që sfitojmë i gjeni ose që sfitojmë si nisë qytetare, po bëhet nomi për juve, për qytetin e Ferizaj. Kandidati nismës të qytetare për Ferizaj në Bashkim Fazliu tha se lista e kandidatve për asambles nga në QF-ja është gjithë përfshirëse, duke theksuar se është i vetmi që në list ka futur kandidat nga komuniteti Ashkali.